Tender i pazakont. E kësaj radhe një i tillë për një pozit jo shumë të përmendur, ku bëhet fjalë për një vlerë prej 7200 eurosh. Kontraktor individual për monitorimin e medjave, qasje në dokumente publike dhe financiare, ka qenë titulli i tenderit të publikuar nga Ministria e Arsimit gjatë të premtes. Si pas ti, me të njëjtin synohet angazhimi një eksperti, i cili ndër të tjera do të monitoroj lajmet të cilat e atakojnë institucionin. Në pikën e parë të përshkrimit të detyrave në dosjen e tenderit, thuhet se personi që do të angazhohet është përgjegjës për monitorimin dhe analizimin e paraqitjes së ministrisë dhe titullarit në media, monitorimin e lajmeve të cilat atakojnë institucionin dhe ndërlidhen me proceset në arsim. E pas shpalljes së këtij tenderi, jo të pakta kanë qenë reagimet. Organizata IMPO ka kërkuar anulim të procedurës pasi sipas tyre është në kundërshtim me ligjin dhe rregullat e prokurimit për kontraktimin e shërbimeve të veçanta. INPO i rikujton Ministrisë se trajtimi kërkesave për qasje në dokumente publike dhe punte tjera administrative dhe organizative për rjedhjen e paras nuk janë shërbime të veçanta dhe janë detyra dhe përgjegjësi të zyrtarëve publik brenda administratës publike. Ndërkaq shpenzimi paras publike për monitorimin e medjave të cilat e atakojnë ministrin apo janë kritik ndaj ministres, është keqpërdorimi paras publike dhe detyrës zyrtare. Ndërkaq ish zëvendës ministri i Arsimit Nehat Mustafa e ka konsideruar si skandaloze një veprim të tillë. Është një shpallje e cila, përveç që është e panevojshme, përveç që është keqpërdorim i parasë publike, tregon tendencat për të vënë në kontroll mediat gjatë raportimeve të tyre për Ministrinë e Arsimit dhe në të njëjtën kohë tenton që të politizoj pozitat të caktuara të cilat në realitet nuk ka nevojë që të politizohen. Por duket se këto reagime e kanë bërë pishman mashtin, pasi të njëjtit kërkuan falje për përdorimin e termit jo adekuat. Në bazë të kompetencave të veta ligjore dhe pa njohurinë e kabinetit, Divizioni për Komunikim me Publikun ka përgatitur gjithë procedurën për këtë tender. Lëshimi ka ndodhur për shkak të zgjedhjes së termave jo adekuat dhe duke qenë i paqëllimshëm. Divizioni për Komunikim me Publikun u kërkon falje medjave dhe qytetarëve të Kosovës. Kanar 10 ka provuar të marrë një përgjigje edhe nga vetë ministrja Nagavci lidhur me këtë, por një gjë e tillë nuk ka qenë e mundur.